vete, të cilat duhet me apo vetë vetës, zonjeri cilë e kërkon lumë të rien, është me i caktu qëllimët, me vendosë qëllim, ku do me shkua, qka do me bëmë jetën tonë. A i ke vendosë vetë vetës qëllim jetën tonë, apo jeton me kautizëm pa qëllim, i hutuar, hajranën, ku të qoje shejtani. Kështu s'ka mundësi me gjithë lumë të rien, po duhesh me vendosë qëllim. Andaj Allahu Gjellu Ala e ka përmen këta, se a i cili e vendosë qëllimin, ka me arritë. Fe men jërgju li ka Allah, fe inne e gjellë Allah i le atë. Kush e ka vendosë me e pritë me taku Allahin, le ta dije se takimi me Allahun ka me arritë. Mirë për e ka vendosaj, e ka vendosë se do mu taku me Allahun. Allah e ka qëtësu, ka thonë, qëtësoju, ka me arritë takimi me Allahun. Mirë për nëse se ki vendosë, jeton me kaotizëm dhe huti, zedi ka kime shkue, nuk e di qka të pret. Femen ja'mel, Allahu Gjellewale kërë ka mënin, femen ja'mel mithkale dherratin khejran jara, ve men ja'mel mithkale shërran jara. Ajë cili punon sa grimca e veprave të mirë, ka me pa. Dhe ajë cili punon sa grimca një veprës të keqe, jara, ka me pa. Andaj dush me vendos jetën tane qëllime. Kjo është prej kushteve të cilat i kushtohet njeriu i cili e dëshiron lumturinë.